Nuk erdha këtu. Covid-19 i ka marrë jetën dhe skulptorit Erben Bajo. Këtë mëngjes miqtë e tij ndan lajmin e vdekjes së artistit 53 vjeçar. Më herët, një prej miqve Arber Kadia kishte kërkuar ndihmë publike për Durim Gjaku, si një përpjekje për të shpëtuar jetën e artistit dhe pedagogut, gjendje shëndetësore të cilit ishte rënduar. Por Bajo nuk ja doli. E si shkruan miku i tij Arber, Covidi fitoi. Skulptori Ariani Sufi ka treguar për ABC News se Bajo la përgjysëm një ekspozitë personale, e cila u shty për shkak të pandemisë. Ne po përgatiteshim për ekspozitën e tij personale të në muajin nëntor. Për shkak të pandemisë u shty sepse është një nga skulptorët më aktiv, jo vetëm me ekspozitat, po edhe me shtatorët, pra edhe me monumentet që janë vendosur në përgjithë Shqipërinë. Është një personazh i cili do lë një gjurmë të jashtëzakonshme në artin bashkohor shqiptar. I Sufi thotë se gjendja e Bajos kishte filluar të përkeqësohej, por askush nuk mund të mendonte se ai do të humbiste betejën me Covid-19. Shkëmbenim, si të thuash, mesazhe, ishte optimist, ashtu si gjithmonë, bënte ato shakat kur ne i themi prej gjirokastritis. Ne po komunikojmë shumë nëpërmjet kolegësh dhe miq dhe shohim që na duket gati akoma e pa mundur, edhe na duket si një ëndër e keqe. Erben Bajo ishte lindur në Gjirokastër. Pas liceu studioj për skulpturë në Akademinë e Arteve të Bukura, e më pas një krijimtari e pasur, i siguroi ekspozita në vend dhe jashtë. Ai njihet për shtatore në Atze Plumbit, të Vaçës Zelës e të tjerë. Ka punuar kryesisht me portretet, e po ashtu edhe me nudot, i inspiruar më së shumti nga mitologjia. Kryeministri Edi Rama dhe Ministria e Kulturës shprehën ngushëllime për ndarjen nga jeta të skulptorit.